Po, si shta, për një periudhë për mu, si kapiten, jo më kohë një befasuar, sepse nuk do me thonë që kemi pas ekipin e dotë, kemi pas edhe ekipin e mirë, por në këtë periudhë kemi ndru edhe trenerin, ka orë edhe Teo Hoxh, do me thonë, nga Slovenia, kemi ndru krej sistemin e lojës, plus pak me vonesja në orë edhe dy letarë Amerikanë, dhe nuk kemi mujtë mu komponu si ekipë. Okay. Unë e besoj që kjo ka qenë arsye kryesore. Kemi pas shumë të dobët përqindje shutave, po së qërish për tre pikë, Yli ka shfridzu shumë shpejt, do me thonë, e kam kryu tani një përsi që rekon e katër që s'kemi mujtë me mri. Nuk do me thonë që s'kemi pas dëshirë me fitu, por kjo është do me thonë vetëm një lojë, që rekë finalja, dhe fiton, as fiton, do me thonë, a i shkon, tjetër ekip shkon gjithë që finalja. Unë e normal që kam qenë një dëshpërum, sepse në çeyrek finale me hup, aden diçush nuk unë vet nuk personalisht nuk jam mësu, po sinqerisht si kapiteni i ekipës kam qenë edhe shumë i nervoz ndaj lojtarëve, ndaj trenerit, ndaj kretëve, domethënë ndaj kryesisë, se unë kam besuar që mundi me shku deri në finale, sepse e dini që edhe PEA domethënë ka pas ekipin për mua, ka pas atë ekipin më të mirë se na edhe se tjera, edhe si tjera ekipet që ka marr pjesë në kupën, edhe kemi menduar që do të takohemi me ata në finale, por prapë se prapë kemi meritu, do me thonë, me hupë në këtë kunder yllit, besoj që kjo ka qenë arsye kryesore, do me thonë, mos komponimin me letartë, treneri i ri dhe përqindje do të shumëtëve.